Lutja e përgjithshme për shërim. Nga profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të. O Allah, Zot i njerëzve, largoje dhimbjen dhe shëroje. Ti je shëruesi. Nuk ka shërim përveç shërimit prej teje. Jepi shërim që nuk lë asnjë gjurmë të sëmundjes. Kuptimi i thellë i kësaj lutje. Kjo lutje nuk është vetëm një thirrje për ndihmë mjekësore apo fizike. Kjo është një dorëzim i plot tek Zoti. Një shpirt që flet me besim dhe shpresë, duke njohur realitetin e Zotit si burimi i vetëm i shërimit të vërtet. O Allah, Zot i njerëzve. Ky fillim është një njohje e natyrës hyjnore të Allahut, si mbikëqyrës dhe mbrojtës i çdo njeriu, i çdo shpirti që vuan, i çdo zemre që qanë. Ai nuk është vetëm Zoti i universit, por Zot personal i ndjenjave tona, shëndetit ton dhe jetës son. Largoje dhimbjen dhe shëroje. Një thirrje për ndërhyrje të menjëhershme për lehtësim, por kjo nuk është vetëm një dhimbje fizike. Për dhimbjen fizike, ajo mbart edhe kuptimin e dhimbjes emocionale, shpirtërore dhe barës mendore që shpesh nuk shihet. Ti je shëruesi. Ky është një akt i thellë i besimit dhe dorëzimit. Nuk po i kërkojmë ndihmë vetëm mjekut, ilaçit apo pushimit, po i drejtohemi burimit të çdo ilaçi dhe çdo pushimi, atij që mjafton të thotë bëhu dhe bëhet. Nuk ka shërim përveç shërimit prej teje. Kjo është një njohje se çdo shërim që ndodh, edhe përmes dorës së mjekut apo bimës së tokës, është në të vërtetë një shprehje e mëshirës së Allahut. Jepi shërim që nuk lë asnjë gjurmë të sëmundjes. Një kërkesë për shërim të plot, që nuk lë plak, frikë, pasoja. Një lutje për të çliruar plotësisht, për të filluar një kapitull të ri në shëndet dhe jetë. Përdorimi praktik. Përsërite këtë lutje çdo ditë, në mëngjes, në mbrëmje, ose kur ndjen dhimbje apo frikë për shëndetin tënd, apo të një njeriu të dashur. Vendose dorën mbi vendin ku ndjen dhimbje, mbylli sytë dhe lutu me gjithë zemër. Shpesh, kur kjo lutje thuhet me përkushtim dhe besim, ndodh një shërim që te kalon logjikën njerëzore.